10 orë kam bëjë operacion që më kap 4000 euro. Ata pore unë kam marrë me fajde. Kam mbyll biznesin, më kanë thënë për çit në kemp, mbyll biznesin. E kam mbyll biznesin, kam paguar dhe janarin. U kam shku për raport, më kanë thënë raporta nuk paguhet 6 mujori se vetë punësimi nuk paguhet. Unë dal në kemp në qeshur, në kemp, që kam marrë letën e kempit. Pra, këtu vi, thëtë nuk ta përvojt, e njëti nibel është, njëti dishen, e kam mbyll une, e ka hap gruja. Pra, une kam paguar janarin, me dy shkurt e ka hap gruja. Pra, është njëti biznes, një person familjar. Unë jam vetë i treti në shtëpi. Kam ideal student, pa punë, gruaja pa punë, unë pa punë. Po raport mjekësor pa kurrë gjë. Ku do të hauni? Ju sot kërkoni raport mjekësor. Jo, unë kërkoj më përvojë këtë biznesin të gruas teme, që gruaja sot ka hap biznesin. Ëh. Ja, e ka filluar qysh me dy shkurtë. E ka mbyllur në janarin, urdhën në letër që ja mbyll. Ti ja provohet gruas. Pra ju quajn si biznes i ri. Gruaja quhet si biznes i ri. Urdhën. Falni. As bashkëshorti jam. Un kam hap biznesin e ri më se e kam burrë. 22 vjet kam punuar zrale. Për arsye ekonomike është pagu vetëm një palë sigurime shoqërore, kam pagu sigurimet e burrit. Kurse burri për një arsye shëndetësore ka kalu në kemp, kempi i paguhet në qeshor. Mas 6 muajse, nga që është i vetë punësum, nuk i jep kush lek. Unë qysh me datën 2 muaj me një shkurt, me dy shkurt, është hap aktiviteti që e mëll i burrit se këshu e vetë i bajnë gjanat edhe vetë i binë kunër. Nuk punotem i kalu emnin e burrit, emnin tem mi emnin e burrit, po me mëll burri edhe me hapën njëjtin biznes. Të gjithë mu nuk ma aprovoj se i biznes i ri. Me dy shkurt ka marrë edhe letrat e sigurime me i pagu që kanë 2 muaj. Edhe... A është njëjtin i Nuk është njëjtë njëjtë njëjtë, se kur hapet biznesit rrit, tjep njëjtë tjetër. E ka mëll njëjtë në burët me tana pagesat, me tana gjanat, me... Unë i kam pagu sigurimi shëtuar dhe janarin. Tana gjanat, edhe gjobë që ka marrë pagu. Dhe janarin ka pagu sigurimi shëtuar, edhe bashkimi ka pagu. Me pagu, me bërgjë me jetu, me vu grosh, për shdo ditë, me vu një pjatë gjellë, me rrë gjusën për një njëtëme. Tre vetë pasi lekëpro. Kërkojmë pagesën që ka dhënë se sa më tepër. Nuk kërkojmë mirëmosh. Bëjmë fije. Lutem, vëzë. Nuk kërkojmë mirëmosh. Kërkojmë një që na ka dhënë qeveria me ligj. Një ose si ju jep tanëve. Unë jam në aktivitet, jam pasi 5 lekë rrok tjetër. Me çfarë do të jetoj? Qeveria i din shumë mirë tani familjet e tani shtetit vet. Ekonominë. Po mëll një sy, mëll dy sy, edhe hapa dy aty ku dalë. Aty ku zanë letë vdesin. Nuk kena ku me ma, absolutisht. Unë du vede me mëllan lekë si api tjerë. Jam, unë vazhdoj punen. Nuk kena përmë shqirë, ma. Jo që qysh në morë. Jini të hapun apo jini të mëllën? Jini të mëllën, zëtni, qysh me du mëjtë apo mëllë. A keni aplikuar për... Pa, ma ka këtë refuzim. Kam apliku prapë, dhe ka mundësime të këtë refuzim. Po me që do të jetoj unë? Lutem, Arben Ametajt, kryminisë. Dë vinet ma administrojnë me lekun që kam. Dë vinet ma administrojnë ekonominë, jam dakord. Nuk kërkaj lmosh, nuk kërkaj me mbroj kile mil. E daj njatë që kam përgjys. Vetëm me mdhanë, unë jam sabi asume. Falem. Ha, kur të një nga? Atëherë sa po dalim... Sa po dalim nga taktimi me drejtojnë e drejtorisë përgjithshme për veriun tatimeve këtu në Shkodër, për një shqetësim që ka ardhë nga antarët tonë, sindikasë tonë, cilët janë biznes i vogël, biznes social në tregun industrial të Zrales, të cilët ngrenë shqetësimin në kuadrin e aplikimit për të përfitu pagën e luftës, pra pagën minimale, për e 26.000 lekë shtreja, ky biznes prej 289 bizneset vogla që aplikojnë tek tregu në Zdrali, tek stadiumi, një pjesërisht i kanë marrë, pjesërisht nuk i kanë marrë. Apo a thanë në ryshej, derim sot, po jo e konfirmume, është punu në mënyrë abuzive, në mënyrë selektive në dam të këtyne tregtarve dvegjel në Zdrali. Sot, me takimin që pata me drejtorin e tatimeve në Shkodër, u vendos që kërëja disa prej bizneseve dvegjet që janë në tregun e Zdrales kishin devijim destinacionit. Qka do të thotë? Këto tregtarë që nuk jashtë pranu aplikimi për të marë 26.000 lek të reja pagën e lufës, këta do të marrin këtë formë.
e thonë ndryshe i shkodranshe. Një biznes sot personin fjalë përfaqësuesi sindikatës, Halim Sokoli, tregton pantallona. Mirë po, në dokumentacionin e ti nga qikëroja në Shkodër, nga qendra kombëtare e regjistrimit, i është shkru që tregton ushqimore. Pra me vendim qeveris, asë një biznes ushqimor në Shkodër nuk është mëllë, një kosisht që tregu i Izraelis i përbam prej 289 biznesis vogla është i mëllën me urdhën të polici shtetit, policia që arku të Shkodër. Do me thonë ka një gabim regjistrimit? Do me thonë ka një si masë. Bashkëpunimi që patme me drejtorin e tatimeve në Shkodër u vendos që këto persona që i është refuzu aplikimi, shkojnë të qikëroja dhe të bajnë devijimin e destinacionit, pra të qojnë destinacionin e aktivitetit tyne në realitet. Ku shet pantalona, ta ketë dokumentacionin për pantalona. Ku shet ushqimore, ta ketë për ushqimore. Pra kjo është në ngërqi ku drejtoria tatimeve sot ka refuzu një tretën e tregut në Izrael. Atëherë, në bashkë porosisë që mora nga drejtori i tatimeve në Shkodër, kjo pagë do të merret kjo pagë luftet prej 26.000 lekë vjetra. Shpresojmë në rase nëllë kundra, une garantova drejtorin se lufta e kësaj sindikatet e biznesit vogël do të vazhdojnë derin lajmërimin e kryeministit dhe vënien në dispozicion të gjithë informacionit për tregun e vogël të Izraelis. Pra kjo ka ndodhur deri më sot. Tregu do të vazhdojnë qëndrojnë në myllën për deri... Ashtë treg i myllën, sot aktualisht është i myllën me urdhën të policisë shtetit, por pritet urdhën i dytë, ashtu si që ka vendosë qeveria shqiptare në përmjet vendimeve të saj, edhe këti treg do t'i vinë koha për të hapë opo për të vazhdu tjetë i myllën. Pra, qëndrimi i drejtorit dhe qëndrimi jonë është ky, që këto biznese që s'kan marë 26.000 lekshin e luftë, do t'a marin me devijimin e destinacionit të biznesit tyne, të aktivitetit tyne, atëherë për një gabin vogël, por është shumë rëndësishme dhe kjo që nuk arrita t'ju thamë. Është për hapë në për Shkodër se biznesi vogël cilit i është refuzu kërkesa për të fitu pagën e luftës, ka afat, pra derë një afat për caktum. Drejtori në asigurej se aplikimi për të fitu pagën e luftës nuk ka afat, pra ky biznes është e ka mundësin, e ka rrugën e hapun, i ka dyrë të qiluna për të apliku, për të nërshu lojnë e aktivitetit dhe për të përfitu pagën e luftës prej 26.000 lekë të reja. Ju falënderoj për jush. Në intrektore, dhe me funë? Zoj, apo vjen pak? Zoj, hajde njerë. Hajde të marë që të janë. Hajde, zoj. Hajde, se pojde mora të njerë. Hajde, minë e. Cila është problematika juaj, për çfarë ju drejtuat sot sindikatave dhe tatimeve? Problematika jonë ishte se drejtoria e tatimeve nuk na i ka qyrë nërë të regull të dokumentat. Sepse, unë e kam deklarume që shesh roba. Si ka mundësi, kushën rënë artikullin tem, paken vetë prezent edhe prejnë roga ba me makalun në ushqimore. Nuk e kuptojmë kushë banë këtë loj. Ose, tregu e din të në Shkodra që është i myllën. Në qëllë, së dhe zlem kërkosh për me shku. Atëheran, tjerve jo është refuzu që shko se ke mundësi me e vazhdu biznesin. Pra, të helin me top, njeni të helë këtej, tjeti të helë këtej. Nuk dina me e kuptu. Dhe më thënë ka burokracira dhe në pagën e luftës dhe në vazhdimin e aktivitetit. Normal, këtu ka, moj vajzë e me, këtu ke njerëz që nuk e kanë buke në një natës. Se mund tjenë 10% që janë trektarë të fortate, 10%. Por, 90% i ke trektarë të shumë të lollën. Pra, mos të losin drejtoria të tatimeve me këta njerës.
mos të losin, pra kush ta ketë në dorë, ta vejnë dorën në zemër, dhe të qyrin të dokumenta dhe të japin sepse i ta kanë. Sepse... Unë me sa e kam marrë vesh të vetë gati gjysë për gjysë, se nuk i në ndjeni, se i në të nërymë. Ne, kja punë në bani me dalë jashtë, unë s'kam dalë jashtë ashtë i mujë. Pra, kë halë në bani me dalë jashtë. Suzana. Pruja. Faleminderit.